Do të ecim me të tjera zhvillime. Rrugët dytësore në qytetin e mbrojtur nga UNESCO janë krejtësisht të lëna pas dore në Berat, ku si pasojë mos investimeve edhe ky dimër i ka gjetur mes ujit dhe baltës. Rruga kryesore e lagjes 30 vjetori në këtë qytet, ku ndodhen një sër institucionesh, ka ditë që është e mbushur me ujë në të gjithë gjatësinë e saj. Rrugët dytësore në qytetin e mbrojtur nga UNESCO janë krejtësisht të lëna pas dore në Berat, ku si pasojë mos investimeve, edhe ky dimër i ka gjetur mes ujit dhe baltës. Rruga kryesore e lagjes 30 vjetori në këtë qytet, ku ndodhen edhe një sër institucionesh, ka ditë që është e mbushur me ujë dhe në të gjithë gjetësinë e saj. Gropat e mëdha që ndodhen në rrugën pa tortuar vunë në vështirësi kalimin e banorëve, ndërkohë që drejtuesit e mjeteve shprehen se edhe pse paguajnë çdo taks, mjetet po shkatrohen nga këto rrugë. Shkolla nëntëvjeçare 1 Maj, drejtoria policisë së Qarkut dhe të tjera institucione si ajo e bujqësisë dhe mbrojtjes së konsumatorit ndodhen pikërisht në këtë rrugë, e cila ndonse me një blok banesash dhe pallate të reja, ka infrastrukturën më të dobët në të gjithë qytetin. Banorët e lagjes nuk pretendojnë më për hapësira të gjelbër të ndriçim apo trotuare. Kemi 25 vite në këtë gjendje dhe jemi ankuar tek rajoni bashkisë, por vetëm premtime kemi marrë, thon banorët e irrituar në lidhje me këtë problem. Burime nga bashkia e këtij qyteti kanë bërë me dije se rrugët dytësore janë pjesë e projekteve të punës së bashkisë për të realizuar në të ardhmen.